2014, kur e ndjeva censurën televizive në 10 televizione që vazhdon për 10 vjetësh, edhe aty kuptova që po bëj reforma në drejtësi, në takimin e parë konspirativ, dhe sot ndjeva që jeni të gjithë gabim kur flisni për reformën në drejtësi. Sepse nuk është reformë. Është teknika e kapjes shtetit, është instrumenti i agjendës së popullimit të Shqipërisë. Këtu e keni humbur betejën në terminologjinë që keni nisur dhe në këtë seminar, në çdo aktivitet prej 10 vjetësh. Nuk kemi të bëjmë me reformë drejtësi. Kjo duhet i thënë ndërkombëtarëve. Këtu s'kemi të bëjmë me reformë drejtësi. Mjafton të hapim raportet ndërkombëtare se si në 10 vitet e fundit, që në 2015 deri në 2025, e keni me raport ndërkombëtar World Justice Evaluation, që ke të organizatës ndërkombëtare, jemi dy herë më keq se ç'ishim në 2015. Në cilat fusha? Në të gjitha. Edhe kontrolli shtetëror, edhe korrupsioni, që ishin dy pikat pra më të rëndësishme. Dhe opozita vazhdon të bëjë gabimin duke mos e pranuar faktin që ka vepruar gabim. Dhe ndërkombëtarët i thonë, e keni votuar vetë. Mund të kem bërë një gabim, por kur e pranoj gabimin dhe e përdor gabimin, e kam armën e parë për të kërkuar konsensus ndërkombëtar për të më lejuar zgjidh hallet e vendit tim. Unë i përfaqësoj një forcë politike konservatore right wing, nuk përfaqësoj një forcë qendrës djathtë. Dhe kërkosh nga Konrad Adenauer që të jem unë ekspert, nuk do isha kurrë, sepse unë do isha ekspert në një forcë që do kishte një fondacion si AFD-ja, Alternative for Deutschland, sepse ne i përkasim ekstremit djathtë sipas perceptimit që kanë tjerët. Por di të them që sekreti i suksesit për zhbërjen e kësaj reforme nuk ndodhet ke qendra e djathtë europiane, por ke konservatorët europian. Sepse kjo reformë ka një pikë të dobët, është pika e saj më e fortë, që është dhe njësoj më e dobëta. Paratë e taksapaguesve evropian dhe amerikan kanë shkuar në duart e networkut Soros, spin-off-eve të Soros. Dhe ky është një problem për konservatorët, po jo për qendrën e djathtë. Nëse duam një armë të fortë, dhe kjo është arsyeja pse dhe forca jonë, unë si kryetar i Aleancës Konservatore për Shqipërinë, jam koalicion me PD-n, është të bashkojmë mundësitë tona me fuqinë e PD-s. Dhe ne e fillojmë në 1 prill të këtij viti me Soros Leaks-in e parë shqiptar, Soros Mafia.info, pikërisht raportet tona me konservatorët në Europë për të bërë auditimin e reformës Soros drejtësisë se si po shpopullohet Shqipëria. Si një konspiracion, jo si një reformë, si një konspiracion kundër Shqipërisë me 1 milion shqiptarë të përzënë në Europë, që ata i kanë problem. Aleatët tonë më të fortë në këtë çështje nuk janë qendra e djathtë europiane, janë konservatorët e Parlamentit Evropian, 178 deputet, të cilët preferojnë të auditojnë paratë e taksapaguesve evropian se si me përfiton Soros në Shqipëri. Siç po ndodh dhe ajo që po bëjmë dhe me Amerikën. Faleminderit. Faleminderit.